Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Saimir Tahiri u bë kryefjala e medjave, jo vetëm për karrierën si politikan, por më shumë për dënimin që mori nga drejtësia shqiptare. Si për ironi të fatit, ish ministri përfundoi pas hekurave, pikërisht në vendin ku kishte quar shumë nga ato që mbaheshin si më të fortët në vend. Momenti më I vështirë për ish ministrin ishte fakti se ai nuk mundi të ishte pranë të atit në momentet e tij të fundit të jetës, dhe këtë breng e shprehu me anë të një letre dedikuar të atit. Por kaluan vetëm disa muaj pasi Tahiri humbi të atin dhe gjykata vendosi që ish ministri pjesën tjetër të dënimit ta kaloi pranë familjarëve. Ky vendim u argumentua me faktin se bashkëshortja e Tahirit kishte probleme shëndetësore dhe ai duhej të kujdesej për dy djemt. Pra, një vit e 8 muaj dënim, ish ministri do t'i kryej në shtëpi, sepse lëvizjet e tij do të jenë të reduktuara. Duket se dalja e Saimir Tahirit ka trazuar urat e politikës dhe eksponent të Partisë Socialiste I friksojnë asaj që mund të thot ose mund të bëj Saimir Tahiri, prandaj duan ta shohin përsëri pas hekurave. Si rrufe në qellë të hapur, erdhi lajmi se SPAK është vënë përsëri në lëvizje për Saimir Tahirin dhe ka nisur verifikimin lidhur me procedurën e nxjerrjes nga burgu të ish ministrit të brendshëm. Hetimet kanë nisur kryesisht për akuzën e korrupsionit pasiv dhe aktiv, si dhe falsifikimin e dokumenteve. Prokuroria e SPAK ka kërkuar kopjen e dosjes dhe proces verbalet e seancave gjyqësore. SPAK po kalon në sit të gjithë personat që ishin dakord me lirimin e Saimir Tahirit, duke filluar nga prokurori, gjyqtarja, juristja e shërbimit të provës, si dhe mjekët. Duket se SPAK nuk e pranon dot faktin që Tahiri është në shtëpi dhe jo pas hekurave, por më shumë se sa drejtësia, I shokët e Saimir Tahirit, që e braktisën atë në momentet më të vështira, kanë filluar të kenë frikë nga ato që mund të thot ish ministri. Tahiri ka shumë informacione sekrete që ka preferuar të mos I publikoj, deri në momentin e duhur si pas ti. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.